Apple do prezanton disa ndryshime tek iPhone si pjesë një shtrëngimi regulator në Evropë për të dhënë konsumatorëve sa më shumë zgjedhje në instalimin e aplikacioneve, duke rrezikuar kështu të krijojë rrugë për vjedhjen e informacioneve personale nga hakerët. Këto rregulla do të prezantohen së shpejti në Bashkimin Evropian dhe thuhet se përfaqësojnë ndryshime të mëdha në App Store të iPhone, që kur Apple prezantoi konceptin në vitin 2008. Regulatorët evropian shpresojnë se ndryshimet e mandatuara nga akti i tregjeve digjitale të të lehtësojnë kontrollin mbi produktet dhe shërbimet që përdorin konsumatorët. Masat kanë hyrë në fuqi vetëm disa ditë pasi BE-ja gjobiti Apple me 1.8 miliard euro për pengimin e konkurrencës në tregun e transmetimit të muzikës. Por duket se me këto rregulla rriten edhe rreziqet për përdoruesit e iPhone në Evropë, duke i ekspozuar ata ndaj mashtrimeve dhe sulmeve të tjera keqdashëse që nisin nga aplikacionet e shkarkuara jashtë App Store. Disa kompani më të vogla teknologjike si Spotify dhe Epic Games u sulmojnë mënyra se si Apple është në përputhje me ligjet e tregut digjital. Në vend që të krijojnë konkurrencë të shëndetshme, kushtet e reja të Apple do të ngrenë barriera, theksoi Spotify. Gjithashtu, kompania Epic pretendon se giganti teknologjik ka penguar përpjekjen e saj për konkurrencë në përgjigje të këtyre akuzave, BE-ja tha se do të marrë në pyetje Apple. Një nga arsyet që kjo kompani ka përdorues të shumë është garantimi privatësisë së klientëve të saj. Kompania teknologjike ende nuk lejon përdorimin e burimeve alternative për shkarkimin e aplikacioneve në SBA ose më shumë se 100 vende të tjera jashtë Bashkimit Evropian. Apple ka prezantuar së fundmi transkriptet për Apple Podcast, një veçori e re inovative që i bën podcastet më të qasshme dhe më të lehtë për t'u naviguar.